Në ditë si të. Alo? Po, më ditë. E kum pa në gazetë që të Kosova Sot që shiti kompjutera, jam të thirë? Po. E Pentium 4 është 3, 3, 3 pikë. Qashtu qysh është në gazetë, qashtu e kje. Po dhe, a më çmimi, ku ka çmimi 119 euro, është shto? Po, 119, ki 140, të li fare kje. Po dhe, ama a vjen e kamera, po do me. Ja, kamera vjen është monitori, tastatura, mouse. Po, a? Qysh? Sa kuaj fuqi ka? Kuaj fuqi? Po. Qysh me kuaj fuqi? S'masën me kuaj fuqi, megahertz a shkojnë. A, po, një me megahertz. A, 30 e kia. Që, unë të kësë mërë vesh. A, që s'po kam kohë, ma Sa kushton, a? Ki 120 edhe 140. Po, a muna unë me ardhë aty me këshyrën? Munësh, Unë jam prek dillit e kam shpinë. Po, munësh, a të di ku është? A të di ku është? Po, te Haxhi Mala Musumuja që i ka i Kosovës për mi shpi. Qysh? Te LCD-ja. Po. Alo?